Pas një historie të gjatë suksesesh që prej lindjes së saj në vitin e largët të 1928-s, Bira Kurça synon të shtrihet edhe në tregjet ndërkombëtare. Investitorë të huaj, të cilët përfaqësojnë një lop të fuqishëm në Angli, zgjodhën të vizitojnë fabrikën e birës së parë shqiptare, Birës Kurça, ku kanë nga afër investimin gjigant. Të impresionuar nga kjo fabrikë me kushtet më bashkohore, me standarde europiane dhe me një teknologji të përparuar, investitorët britanikë u shprehën të bindur që kjo birë, me një shije unike, meriton majat në tregjet ndërkombëtare. Jemi këtu për të parë se çfarë investimesh mund të bëjmë, qofshin këto shtetërore apo private. Kjo është një fabrikë vërtet e shkëlqyer dhe njerëzit këtu janë miqësor. Kur vjen këtu, ke një imazh në mendje se si ky vend është, por me sa pash, ishte imazhi i gabuar. Ky është një vend i dashur dhe bira e shkëlqyer. Jemi këtu me idenë për të investuar dhe jemi në procesin e bisedimeve, ndërsa shpresojmë të vijmë sa më shpejt për të konkretizuar diçka. Bira Kurça mund të jetë një prej partnerëve. Dëshirojmë të investojmë dhe të rritemi. E shoh Birën Kurça në tregun anglez pa diskutim. Yes, the first time been to Albania, found it very nice. Është hera e parë në Shqipëri dhe mund të them se kam takuar njerëz shumë të mirë. Fabrika është shumë impresionuese. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Ka kontaktet me bizneset këtu, mësuam edhe për Birën Kurça. Presidenti i saj na ftoi këtu dhe është diçka mbreslëndëse. Për investitorët britanik, shija e Birës Kurça mbetet gjatë në mendje dhe madje është shumë herë më e mirë krahasuar me ato në Angli. Ato janë të bindur që Bira Kurça do të jetë edhe zgjedhja e anglezëve me shijen e saj të lehtë e të shkëlqyer. There is a big difference in this beer compared to English beer. Kam frekuentuar pubet në Angli dhe ka një ndryshim të madh mes birës Kurça dhe atyre angleze. Kjo është e lehtë për tu pirë dhe ka shije të shkëlqyer. Në Angli ka shumë birra që prodhohen në mënyrë tradicionale, ndërsa teknologjia këtu është shumë e mirë dhe pastërtia dhe higjiena është në nivelet më të mira. Njerëzit e Anglis pa diskutim pëlqejnë të pinë birrë. Bira Kurça të mbetet në mendje dhe erën tjetër që do të blejnë, padyshim do ta zgjedhin, pasi e kanë shijuar dhe pëlqyer. It's very nice, very smooth. Patyshim që Bira Kurça është shumë herë më e mirë krahasuar me birat e tjera që kemi provuar në Angli. Mikpritja është një traditë për fabrikën e birës së parë shqiptare. Është ndruar në pikën më të vizitueshme të turistëve të qytetit juglindor, të cilët asnjëherë nuk mund të largohen prej tij, pa shijuar të pakrahasueshmen Bira Kurça.